kompania specializuar për furnizimin pute bujqësore Agronion ka shënuar për vjetorin e 30 punës dhe rritës së sukseshme. Ky jubile e shënuar në kushte modeste, po ndonjë fest me tëftuar në rrethana kufizuese që imponon situata e pandemis. Themeluesit, por edhe gjithë stafi janë të kënaqur me punën e sukseset, ndër vite, por edhe me të tashmen. Zona Shaboni 30 vjet kalun punës së suksesshme, sigurisht që kujtohen edhe ditët e para, por edhe ditët e fundit, tash vitet e fundit të punës. Ai spikatin disa nga to. Po, kjo periudhë ka qenë me shumë peripeti. Si çdo fillim, edhe për neve ka qenë fillim I vështirë. Kemi pasur sidomos në kohën e ekupimit, kemi pasur shumë presione. Vazhdimisht kemi pasur dënime të njëpasnjëshme pengesa në punë, kurse edhe atëherë kemi pasur mbi 40 punëtorë, të cilët kanë siguruar të ardhurat në kompaninë tonë. Kemi pasur mbi 10 banatore bujqësore në anë më rabë dhe në rafshin e Kosovës. Kemi pasur shumë angazhime, por ja kemi dalë. Ne gjithmonë kemi neve na për puna ka motivuar motivi që kemi një numër të madh punëtorëve, kemi shumë me siguru të ardhurat atyre dhe familjat e tyre. Unë punoj kryesisht në administratë, edhe te ne e kemi parim edhe sot që të ardhurat punëtorët gjithmonë të marrin me kohë. Asnjëherë nuk ka pas vonesa, edhe niveli I tyre ka qenë shumë I kënaqshëm. Dhe suksesi I administratës mund të thuhet që është edhe një farforme edhe magje e punëve tjera. Po, ashtu, pajtumë edhe ashtu. Dhe shkoj tash edhe tash punë, edhe tash I kemi punë sukses. Po, sa punëtor tash I keni? Po tash I kemi mbi 30 punëtor afërsisht. Po të thotë numri për afërsisht I njëjtë. I njëjtë. Kushtet megjithatë janë më të mira se sa përpara. Tash në këtë periudhën e pas lutës, do thotë, kemi punuar më shumë, kemi investuar në kushte më të mira për punë, për mirësimin e kushteve për punë, punëtorëve. Tash kemi më shumë vullnet, punojmë më shumë, tash janë edhe fëmijë të anë, të cilët kanë filluar dalë nga dalë të marrin menaxhimin e punës. Dhe jemi zgjeruar me ekonomi, keni tash firmën edhe kemi gjitha këto do t'i prezentojmë në këtë emision sukseset e arritura. Urime 30 vjet punës. Ju faleminderit. Agronioni gjendet në shtatin tepërme të fushë Kosovës afër aeroportit ndërkombëtar Adem Jashari. Ka objekte moderne me hapësirë të madhe për vendosje në kushte adekuate të inputeve bujqësore, plerave artificiale dhe preparateve mbrojtëse. Aktualisht këtu kanë zënë punë 30 punëtorë, nga I cili numër më shumë janë të gjinisë femërore. Unë punoj si asistente në banatore bujqësore që furnizojnë farmarët. Dhe një kosisht shërben edhe si shovrëm ku prezentuam të gjitha produktet që I kemi. Këtu kemi edhe agronomët të cilët ja u prezentojnë produktet fizikisht dhe një kosisht I pajisë me katalog, pletushka dhe... A janë ato në gjuhën Shqipe? Dhe uzime në gjuhën Shqipe dhe në gjuhët tjera. Dhe a I keni të vështirë punën? Keni pasur vështirë dhe I tash jo? Jo, puna është e lehtë. Çka të thot puna për juve si e re? Shumë trinë si ju kërkojnë punë tash në kash nuk ujtë gjendë, në kash për juve është burri, është një lidhë? Po, normal, se normal duhet me pasëve praktikën si punë, edhe... Keni kryë diçka, e një të vim studime, apo keni kryë studime? Jam në fakultet të bujqësisë, në vitën e dytë. Vazhdoni, paralelisht? Po, edhe këto praktikën, edhe fakulteten. Unë si asistente administrative për cilë lëvizën e qarkullimeve të madrat nga pikat e magazinimit deri të pikat blerëse të banatoreve bursore të cilët ngarkon shoferat dhe shkarkot me blerësin. Gjithashtu bëj për cilën e barazimeve dhe bëj pun tjera rrëth qarkullimeve financiare, bankare e kështu më rrëth. Këto organizimi punës është jashtëzakonisht shumë I mirë, se cili punëtor kryen punën e vetë dhe se cili mban përgjithësi për punën që kryen. Kushtet në punë janë shumë të mira, prandaj edhe angazhimi për punë të ne nuk mungon asnjëherë. Që sa vite punën? Punoj që 13 vite në Agronion. Ke pasur përpara
far trajnimi për këtë punë që bëni apo? Jo, nuk kam pasur. Ma... Ne keni mësuar këtu? E keni perfeksionuar? Po, e kena perfeksionuar këtu. Në fakultet dhe këto me përvoj, me angazhimet e tjera. A është pak, a dalon këtë administrat pak me ato tjerat? Besoj që dalon, besoj që dalon, po. Agronioni në vitin 2009, së bashku me dy kompani Simota, kanë privatizuar 120 hektar në fshatin Lugagji pron e kooperativës bujqësore të Lipjanit. Sot në 20 hektar sa janë në pronësit e agronionit, janë kultivuar shumë llojet e pemve dhe perimeve. Një shembul për mësim si toka punohet. Keni një shumësi kultivimesh këtu. Kemi pem, kemi pemtari, kemi edhe pavlovnin. A mund të shpjegoni çka ka detajisht këtu në fermën? Do më thonë përveç misrit që e pom këtu, kena do më thonë në pavloni këtë pjesën kënej mbrapa meje, kena pisha një onë kënej, kena do më thonë në spesa në onën e kundërt, do më thonë cilat i kene në shrydzim. Kështu që do më thonë nësaj përket si përfaqës, gjitha është 100% e punune këtu, edhe është qasisoje bone që me mujtë për shemëll farmert apo gjithë tjetë që janë të interesum me ardhë me po rezultatet qyshjen edhe faktikisht mi të regojnë a këshila me po ven konkret. E ju, cila është puna ju konkretisht? Puna jam konkretisht është deri këto ditë ka qenë organizim ditëve fushore, menaxhim kështu teknik. Mirë po, nga tash do të fillojmë me marketing më shumë, me marketing, edhe gjithmonë të i marë trendet, sidomos të, domethënë, në Amerikës më shumë, shtetë amerikan, e dojna me implementu në Kosovë. Dhe, keni ju dhëna, keni sigurisht keni edhe informacionet, cilat janë trendet e zhvillimit të bujqësisë tash në Kosovë, keni diçka ndonjë opinion pozitiv, apo stagnimit të bujqësisë? Po menoj që kanë fillu farmert mu vedisu, është shumë gëzohemi na në këtë aspekt, se dhe më thonën kanë fillu me po jashtë qysh punohet edhe me po trendin, se sidomos që kjo pandemi, unë menoj që kanë ndryshu shumë, gjithë botën, dhe më thonën u botë gjithë shka... Dhe si ka reflektu në ekonominë e ju i këtu pandemija? Po të na ka reflektu, po menoj, na e kena pas njëtën punë, nuk kena pas të diçka probleme, dhe më thonë me përveç logistikës, dhe më thonë ka qenë problemi i levizis e këto gjona, mirë po kështu më përgjësi, dhe më thonë na e kemë bo punën tonë. Edhe tash, kemi disa përplasje kove të fundit, ministria, subvencionet, vanesa, ndërkaqe dhe dokriteret tjera. Cila par mendonja, ka dhejt bujku apo ministria bujqësis? Ministria bujqësis sigurisht që ato masa që kanë dërmarë pakson nga situatën aktuale cila më bizotërën aty. Unë menoj që qëta shushu bo, kënda është më bo pe fillimit. Do më thonën më subvencionu për rendiment, për sasi, edhe që kjo është që ajo që është venet tjera. Edhe kjo pikrisht ndërlidhet edhe me ditën fushore këtu, rendimenti i lartë stimulon ato dhe spagjesat edhe grujt edhe të misit edhe këtë, si kurse veprohet me qumshtin. Cilësia qumshtit, çmimi më i lartë, edhe këtu rendimenti më i lartë për njësitë sipërfaqes, konsiston edhe me shfrytëzimin racional. E jo vetëm hudhin e farës të apërët dhe të imarë 150. Qëllimi është farmiri me pas profit. Më thonë se nëse nuk ka farmiri profit, atëherë kjo është ke zinxhir. Në këtë ekonomi, çdo vit ngriten fusha demonstruese të varieteteve të grujt dhe hibrideve të misit. Në kuadër të shënimit të 30 vjetorit të mbajten edhe ditët fushore të misit, i cili shënim kaloi pa pjesëmarrje të kooperuesve dhe tregtarëve me inpute bujqësore. E dëgjum historikun e agronionit për 30 vite, edhe dëgjum edhe shkaqe pse nuk është shënu kjo mënyrë festive, për shkak të pandemisë natyrisht, a do të thotë që për shkak të pandemisë edhe ditë fushore nuk kanë karakter solemn si kurse kanë pasur vite tjera? Po, është fatkesisht për shkak të situatës të cilët është duke mbretu këto ditë,
Ne prap aktivitetin ton nuk e kemi ndalur, kemi vazhdu me punte tona profesionale të cilët janë të lidhura drejt pas drejti me fermerët. Prandaj ne tash organizojmë ditën fushore vetëm se në aspektin virtual, nëpërmjet mjetit të informimit, mirë po sadokudo edhe fermerët kanë mundësi të informohen me ditët fushore të këtij vitit, të cilat janë të navesh ka kalu në tradit që organizohet çdo vit, edhe ditë fushore të drithrave, të grurit, edhe ditë fushore të misrit. Në këtë rast kemi ditën fushore të misrit. Ne si përfaqësues të kompanisë më të njohur Pionir, e cila është lider botëror në prodhimtarinë e misrit, kemi bon sigur edhe më herët kemi mbjell disa fusha testuese, por paralel me varietetet e Pionirit kemi mbjell disa varietete tjera të cilët veç janë në treg e do të hinë në treg në vitin e ardhshëm. Pasi që shërbimi jonë profesional është gjithmonë në holumte me sipër dhe gjithmonë është në kërkem që fermerve edhe tregut tonë kosovar të sjellë sa më farë cilësore, produktive edhe racionale për prodhimtarinë bujqësore. Sa varietete të misit Pionir këtu dhe misrave tjera? Tash për momentin janë tri varietetet misit Pionirit, të cilët veç janë të njohur në treg. Është fara Pionirit P114, cila është grupit FAO 640 për silazh. Pastaj kemi varietetin hibrid P9911, e cila është grupit 450, është mjaft produktive në prodhimtarinë e kokrës, sidomos, por edhe për silazh mund përdoret, dhe variteti gjithsesi hibridi i tretë P0216 është një varietet dominant në tregun e Kosovës, është grupit 400, pjekurinë ka relativisht të hershme, kështu që është e përshtatshme për fermerët të cilët mendojnë pastaj pas kulturës misit të mbjellin grurin. Karakteristike variteteve gjithsesi hibriteve të Pionirit është se sidomos këto të cilët janë për kokër, P0216 dhe P9911, është se gjatë kombajnimit gjvosha është shumë e lehtë edhe ndarja e kokrave prej boqës gjithashtu është shumë uniforme, kështu që gjatë kombajnimit krijohet një punë shumë cilësore edhe në ka farmeri pastaj më vonë më marr me punë plotësuese për me mbuluar disa humbje të cilat bëhen te varietetet tjera. A keni edhe mundësinë edhe t'i bëni edhe disa detaje lidhur veç me secilin kultivar tash natyrisht që ju intereson prodhuesit e misit të mësojnë një uri që deri tash nuk i kanë pasur të njohur? Po, me kënaqësi kisha mi prezentu këto të cilët janë dominante në tregun tonë dhe ne i furnizojmë fermerët. Mirë, po para se të kaloj aty, këtu e kemi një tabelë ku në përgjithësi shënohet aktiviteti që është bërë gjithsesi aplikimi i teknologjisë në mbjelljen e kulturës së misrit. Shifet ose në fillim është bërë me plehrimi me pleh NPK 7214. Data mbjelljes është shumë karakteristike këtu se është bërë me 5-6-2021, dhe më thonë është mbjell në javën e partë të qershorit, sepse të ne shpesh herë fermerët orientohen afatin optimal të mbjelljes, mirë po në bujqësi do të dim se shtirë mujmë ju përmbajt afatit optimal, dhe ai afat optimal është i leveshëm. Së kërë përshamull këtë vet, muj prill edhe fillimi i majt ka qenë jezakonisht me të reshëra, edhe fermerët të cilët e kanë mbjell në atë ko, ju ka dështu e mbirja edhe është dashtë edhe njëherë të mbjellin. Prandaj, do të kemë parasysh se mbjellja e misrit gjithmonë do të aplikohet në kohën kur lakështi me siguri që ka, mirë po temperatura është shumë rëndësi që të jetë mbi 10 gradë Celsius. Agrounioni ka të drejtën ekskluzive të shitjes e farave të Pionirit Amerikan, prodhuesit më të madh të hibrideve të misrit në botë. Në fushë demonstruese janë zbatuar në përpikmëri praktikat mbrojtëse,
ndaj dëmtuesve të natyrave të ndryshme. Lidhur me tabelat këtove që shifën çka është punuar edhe çka është më rëndësi këtu, o jenë përdor herbicidet më të lira për shkak se fermerët të cilët mbjellin misër nuk do të shkohet drejt pas drejt me preparatet shtrejta, po këtë në varët nëse qëfarë baroja ka në parcel. Nëse në këtë ras, për shumë, ne imi shku me 2-4D, është një herbicid për luftimin e gjitha gjërave shumë i lirë, edhe kemi shkuar me një herbicid të tokës, Sharpen Pendimetalin, e cila i ka luftu të gjitha barojat me një kost shumë të oltë. Pastaj kemi shku me ma vonë me split metod, një karn, kombinim e diovit, e cila ka pas sukses jashtëzakonisht mirë, edhe kështu si shifët nuk ka as pak baroja. Sa i përket hibrideve të pionirit, thamë se pioniri i ka karakteristikat e veta të cilat janë specifike, nuk i kanë varietete tjera, si ko që është për shembull pioniri P114, edhe ky tjetri 9911, edhe 0216, sidomos ato të cilat janë për kokor, 9911 edhe P0216, këto kanë mundësi që lakshtin të alirej shumë shpet, edhe gjvosja edhe formimi, ndarja e kokrës prej boqës është shumë cilësore, edhe qka është me rëndësi mundet të përdoret edhe tala ma vonë për silaj ose për konzum të kafshë, pasi që përmbanë veti disa materje të cilët të ndikojnë në konzumin edhe shijen që e jepë më të mirë për ushqim të kafshëve. Për varietetet e pionirit besoj gjithë farmerët janë të njoftën, edhe besoj që ata të cilët kanë mbjellë nuk i kanë dorë për pionirit. Karakteristike e pionirit është se pioniri në radhë të parë është shumë rezistent në thatësi, dhe më thonë edhe në thatësi kjo jep rendiment, por edhe kur ka lakshti të tepër kjo prape e ka mundësin që lakshtin e tepër të anulloj edhe mos ndikon deri te afiksimi i bimës edhe cila mas më vonë do të ndikojnë në zvoglimin e rendimentit. Kjo është për arsye se sidomos P991 edhe P0216 kanë edhe përbërës tjerë të cilët ndikon që ti përbëdhajnë sa më tepër thatësisë. Paralel me hibridin pionir i cili normal që edhe fara e ka një qmim shumë të lartë edhe normal që nuk banë krasimet e pionirit me këto hibridit tjera të cilët i kemi. Mirë po e potencej hibridin Bell 20, grupit FAO 350-400, është shumë karakteristik për trevën tonë, për sidomos në regionet të cilët janë kodrën malore edhe regionet të cilët kanë tokën shumë të dobët, sepse kjo ka një pjekuri të hershme edhe shumë shpetë e liron në parcelën në mënyrë që të kultivohet gruri. Është shumë një hibrid i mirë, të nave që është prezant që 3 vite, 4 vite, këj vite është i 4-ti, edhe fermerët të cilët kanë bjellë, janë shumë të knaqën, edhe qmimi i këti hibridi është shumë plinë krasime varitetet e pionirit. Ndërsa këto të tjera të cilët janë këto Rubin 7, pastaj kemi Dukat edhe kemi Maxim, të janë 3 varitetet të cilët janë procedur të regjistrimit, pasi që procedura regjistrimit si pas ligjit mbi fana du të zgjatë 2 vjetë, se si vjetë është viti i pari cili është në VKP, është edhe, në më thonë, presëm edhe vitin tjetër. Këtu, në këto fushat tona testuse, ka të reguar rezultate shumë të mira, sidomos për silaj. Pra ndaj, të ne, në kohën e fundit, interesimi i mbjellës e misit për silaj është jashtëzakonisht i madhë, përshkak se ata farmerë të cilët kanë ferma,
sidomos firma për trashje, por edhe për lëmë qëmshtore dhe kategoribe e tjera të shtazve shtëpijake, është shumë, shumë I mirë së ardhën këto dy, tri varietete, përshkak se japin rendimente jezakonisht të larta edhe për silaj, por edhe kërkokër. Por kryesisht këto jenë të parapame për silaj. Sa I përket rendimenteve, sepse zakonisht fermerët përpas këtyne informatave intereson edhe rendimenti, normal që prapë pioniri është një thash edhe në fillim që është një kompani multinacionale, është lider I prodhimtarisë Misrit, edhe ende në botë zënë vendin e parë, për shkak se ka rendimente jashtëzakonisht të larta. Edhe këtu në këtë rast, normal që është jenë apliku të gjitha teknologjitë të cilët janë të parapama, normal kemi pas edhe sistem të ujitjes, këtu për shembull të hibridet e pionirit mund të logarisëm bas këtyne fushave të testuset të cilët këtu ne I kemi bërë, dikon janë 12-13 tonë për hektar. Pasi që numëri bimve është jashtëzakonisht I mirë, densinë ka adekuate, jenë bjellë 7-5 kokra për hektar, prandaj edhe është rendiment I nivelit europian, duke pas parasysh fusha testuse, edhe duke pas parasysh se është aplikue ujitja e rregullt, edhe normal është bërë plehrimi adekuat duke filluar prej plerave komplekse, plehut azotik, sidomos me një pjesë kemi shku me riplerim të azotit, mandej kemi shku me plerim me foliar, me alkafer të 3100 edhe potencum edhe më herët që është aplikue edhe mbrojtja, kundër barojave edhe ja shifët rezultati I cili nuk mungon, prandaj edhe fermert mund të mrinë këto rendimente, vetëm se vetëm duhet me pas parasysh teknologjinë duhet me apliku si duhet, atëherë edhe rendimenti nuk kishte me mungu. Sukseset në ngritjet e fushave demonstruese varen nga puna e ekipit të kompletuar të ekspertëve bujqësorë. Agrounioni ka staf të përgatitur të cilët zhvillojnë dhe zbatojnë teknologji të reja prodhuese duke vizituar edhe ekonomitë bujqësore të kooperuesve gjithandej Kosovës. Zoti Bjeku, si pjesë një stafi të vyshëm të ekspertëve bujqësorë, mbase me I vjetri ju takon edhe të folin në emër të tyre. Sa jeni dhe ku jeni të fokusuar me punë ju? Përshëndetje, ne gjithsej në kompaninë tonë jemi 4 agronom, detyra ime në kompaninë Agrounion është distribuimi I repromaterialit bujësor në terenin Anamorovës, Rafshit Kosovës dhe rajonin e Lapit. Në fillim I kësha uru kompanisë Agrounionin 30 vjetorin e themelimit. Të gjithë një falënderim veçantë për të gjithë bashkëpunëtorët dhe fermerët të cilët gjatë këtyre viteve kemi bashkunuar në baza të shëndosa dhe besoj që deri me tani kanë qenë të kënaqur me shërbimet tona dhe sigurisht që edhe në të ardhmen do të vazhdojmë të jenë. Kompania Agrounion gjatë këtyre viteve gjithmonë ka aplikuar politikat afariste të shkëlqyeshme me partneret tanë që kryesisht jemi të fokusuar në banatorët bujësore, fermerë dhe të tjerët. Gjatë këtyre viteve, Agrounioni ka organizuar gjithmonë trajnime, ditat fushore për fermerë dhe bashkëpunëtorë dhe ka prezentuar hibride të ndryshme të cilësisë lartë në kulturën e Misrit, gjithashtu edhe në kulturën e Grurit. Tani gjendemi në prag të mbjellave vjeshtore, ku një ndër masat më të rëndësishme agroteknike përveç punimit të tokës është edhe përzgjedhja e farë cilësore për mbjellin e sipërfaqshëm me gron. Kompania Agrounion ofron disa varietete të cilësisë së lartë, ku ndër to janë varieteti I farës Euclid, Kristin dhe Exotic. Ju bëj thirrje fermerëve që të orientohen kryesisht në këto hibride, të cilët kompania joni ofron dhe janë më cilësore në tregun e Republikës Kosovës. Në cilësinë e stafit të ekspertëve të punësuar këtu në Agrounion, sigurisht që suksesi I plot nuk mund të arrihet pa ekspert të kësaj fushë demonstruese këtu. A mund të shpjegon disa detaje që deri tash nuk e folur për këtë fushë? Po, fillimisht përshëndes dhe I falenderoj të gjithë bashkëpunëtorët në regionin e Dugagjinit, zonë nga të cilën unë mbuloj si agronom në kompaninë Agrounion. Kompania Agrounion ndër vite përpas ofrimit të inputeve bujqësore
nga shtëpitë seleksionuese të brendeve botërore të farës së Misrit, 4 ditë edhe në organizimin dhe në mbjelljen e gjitha produkteve të cilat i sjell në tregje. Sot u bë prezantimi i fushave testuese, ku gjithse ishin 8 varietete nga brendet më të ndryshme, por duhet të përmendur brendin botëror, dhe më thonë farën Pioner, të cilin ne e kemi në disa FAO grupe. Kemi FAO grupin 400, 450 dhe 600. Për shtatshmëria këti hibridit me kushtet klimatike të vendit tonë, të regon më se mirë se kjo varietet është me kërkuar në treg, po ashtu edhe është hibridi i cili ofron në kualitetin dhe sasin më të mirën për fermer. Duhet thënë se fara Pioner ka arritur sasin rekorde tani në Kosovë 15 tonë për hektar për kokër. Po ashtu ne kemi edhe një varietet tjetër i cili është Beli, është një varietet i ri i cili gjindet në mes të grupit 400 dhe grupit 400 dhe 500, FAO grupit, i cili përshtatet dhe thëtë në të gjitha zonat për kokër. Potenciali saj genetik arrinë dhe në 14 tonë për hektar. Po ashtu edhe varietetet të tjera të cilat janë prezentuar sot këtu në fushën tonë, tregojnë që kanë vlera të larta prodhuese dhe gjithsesi ju punoni vazhdimisht që të lihen pas dore përdorimi i varieteteve që janë tradicional, dikur që kanë qenë 3-4 shja që është përdorur këtu edhe ende përdoret. Në Serbi nuk mbjellën ndërkaq populli interesant, populli në Kosovë e kërkon. Dhe duhet sigurisht që të fokusohet në Pionerët, në 12 tonë, në 10 tonë, në 14 tonë, si kur thoni, dhe ndërkaq në atë varietet gjenetikisht të shfrytzuar nuk arrihet më shumë rendimenti se 4 tonë për një hektar. Po, do thotë, në kohën e sotit bujqësia nuk është më ekonomi familjare bujqësore. Bujqësia ka arritur, do më thonë, një stat tjetër, ka arritur në bujqësi intenzive, pasi që janë krijuar ferma të mëdha dhe si përfaqe të mëdha të tokës. Në sajet e kësaj, fermerit duhet të përzgjedhë hibridin më të mirin, e cila ka potencial më të lartë genetik për të arritur të siguroj ushqimin e të gjithë fermën e tine. Fermerët një gjë tjetër që duhet dhe që është më rëndësishme, duhet të pa tjetër të përdorin fara të certifikuara të cilat kanë potencial të lartë genetik. Dhe fermerët duhet të zgjedhin hibridin në varsisht nga qëllimi i tyre për konsum që kanë e ferë. Nëse kanë për kokër, duhet të zgjedhin të ke fara e Pioneri, dhe më konë grupin 400 që është 2-6. Në rase fermerët ka për selajim, atër duhet të përzgjedh grupin 1-4 që i përket të FAO grupit 640. Si pjesë e stafit, apo si emër e stafit e ekspertit të bujqësisë në Agrovendion, keni përveç detyrave të mësimit të bujqësve për përdorimin e preparateve, kësit dhe ndjes e këto, keni edhe detyra tja, cilat janë ato? Atëherë përveç rolit të agronomës në kompaninë Agronian, unë jam e angazhuar edhe në hulumtimin e tregut për sjelljen e preparateve më efikase për mbrojtjen e bimve, të cilat janë atraktive dhe racionale për ferment. Për fermerët tonë. Këto preparate, përveç që ndikojnë, do me thonë, rritjen e prodhimit bujqësor, ka një rol edhe të rëndësishëm në certifikimin e këti prodhimi si pas standardeve evropiane. Pjesë e rëndësishme është edhe kompletimi i dokumentacioneve për certifikimin e këtyre preparateve në Ministrinë e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural të Republikës Kosovës. Dhe gjithçka është e lidhur me konform preparatorëve që lejohen nga Ministria e Bujqësisë, që truhet ambienti edhe shëndeti konsumatorit. Pa tjetër, gjithçka është e lidhur me këto dhe gjithçka si pas standardeve dhe normave të bashkimit evropian. Edhe tash, përveç kësaj pjesë që pak shumë të rëndësishme të punës, keni edhe këshilldhënien. Cila tash, a keni diçka që mund t'i mësoni, t'i preferoni bujqësit për në këtë kohë çka duhet bëjnë tash, si ekspertë bujqësore? Atëherë, në këtë fazë preferohet me u trajtu me klorur kalciumi 30%, pasi që preferohet plotësohet, do me thënë, mungesa fiziologike e këti elementi, ku kalciumi ka një rol dhe ndikim mjaftë të madhë në formimin një frutit të fortë dhe të shëndetshëm. Aplikimi i këti loj pleho siguran rritjen e rendimentit dhe kualitetit të këti rendimenti, përkatësisht në kulturën e mollës e parandalon paraqitjen e njollave të zeza në frut, pastaj te kultura e specit dhe domatës parandalon kalbzimin e majave të frutit dhe te kultura e sallatës parandalon paraqitjen e njollave në gjethe. Unë jam menaxherja e furnizimit dhe shitjes në kompaninë tonë. Organizojmë dhe mbikëqyrim furnizimin, si dhe shitje në përpikat banatore bujqësore në gjithë
tregun e Kosovës. Këtë e bëjmë në koordinim me stafin e agronomëve, të cilët organizojnë distribuimin e produkteve bujqësore në tregun e Kosovës. Ekonomia tregut ka shumë kritere, si në aspektin ligjor, po ashtu edhe profesional, pasi që ne kemë të bëjmë me produkte specifike. Në këtë mënyrë njoja e gjuhës angleze është domosdoshme, gjithsesi se këtë zotrojmë shumë mirë. Dinamika është shumë e lartë e tregut, ka shumë ndryshime të produkteve, vazhdimisht duhet të përcjellen, në mënyrë që të zgjedhin produkte sa më kualitative për fermerët tanë dhe normal me çmime të voleshme. Dhe ju e keni edhe si basë më shumë se çdo kompani tjetër mbajtjen e ditëve fushore. Kemi para se të flasim tash për fushatën e mbjelljeve, që keni edhe specialitet, e keni një lepest, bukur të gjërë të inputëve bujqësore këtu që ju jenë bujkut në përdorim. Fokusohemi pak për mbamendje të ditëve fushore të kultivimi të gruje që është mbajtur dikun në mbarim të qershorit të këti viti. Për të rikëthyur këtu të flasim për ato sa jeni tash për momentit të furnizuar. Është karakteristike se fara me këto farnat e reja që quen farna me vlazrim të lartë, që kanë në originin për bashkisë evropiane, nuk shkojnë se ma shumë se 200 kg për hektar. Ne farnat tjera standarde, si kur që ka qenë Evropa, po Beda, Renesansa, e shumë farnat tjera i mbjellin dhe në 380 kg. Dësa këto e ki 200 kg dhe ja shifni se është densia ideale e binjve. Që kjo, ne nuk, kështu, nuk e kemi bo ende logarit sa ka rendiment, po garantoj që kjo, që kjo fush, kur të pjestohet edhe logaritet me numërin e kalve, me siguri ka 9 ton për hektar. Dhe më thonë, këtë vendgjaris, a plus këtu ka dhe vështërsi, sepse i tregova, po e shifni se këtu kemi edhe te prisë lakshtis në toksore, edhe ka njerën edhe ne ka mundue, por uji, mirë po kur të aplikohet teknologjia si duhet, rezultatit nuk mungojnë. E njëjta është edhe me euklidin, shumicave që keni kultivu euklidin e dini, do më thonë edhe këto me 200 kg në hektar. Dhe edhe kostoja për hektar del ma lirë, edhe është e sigurë. Të në kom pas rase, kër i kom thonë 200 kg dhe kësë është e mundën. Bilim kanë kërku e a garanton që i kime pas sukses. Nëse mbilët në fat optimalë, në javën e partë të tetorit, ka lakshtit mjaftushme, edhe me 175 kg mund shkohet me euklid. Edhe pa kurfa problemi, merë rendimentin normal, që ne kemi pravu edhe më herët. Prandaj, edhe më të tje, të nanë Kosovë, euklidi është dominue, edhe të gjithë janë të knaqët dhe kanë mëri rezultatet larta normal, ata të cilët i aplikojnë teknologjin që thamë dhe më herët. Vazhdoj me Kristina, kjo është një kompani për para ka qenë e PKB-s, ta që kanë ble Arapt, është Aldahadra, që është kjo një farë shumë e mirë, është pa hjeza, edhe është kualitetin e millit e ka shumë të mirë. Edhe ka sukses kjo kryesisht në për fusha pak ma dopta, to ka me bonitet ma tullt, edhe në për visje kodrë malore, edhe po shifët se e ka një pjekuri jezakonisht mirë edhe është e hershme. Prandaj për në Kosovë, varitetet e hershme edhe mesatarisht e hershme gjithmonë kanë rezultate ma tepër për shkak se sikur që është ky rast shumë herë ne kemi pas rast që në pjekurin në qëmështorë është paraqitur temperaturat e larta edhe ka deri te ajo faza e shokut, krimit shokut të gruri edhe nuk është bërë ajo pjekuria e dhonshme edhe normal nuk e ka peshen hektolitare si duhet. Në fush demonstruese ka vend edhe për disa sorte të gruri tritikal që përdoret për silazh dhe ushqim për bagti. Gati se çdo vit është ka rritet interesimi i fermerve që të mbjellin tritikale për kafsh, por jo me mbjellë tritikalën e vetë. Por duhet me marë
gjithmonë duhet me marë reproduksionin e parës e dytë. E jo shama na e kemi mbjellë si vjetë edhe ta shalë se peruj për vitin arshëm, me mbjellë të njëtën. E mbjellën po duhet me ditë që minimumi deri në 40% rendimentin e kemi matullt. Prandaj nuk ja vlenë që të mbjellët gruni ose njëtë a gjohë vlenë edhe për grunin edhe për tritikallën që me mbjellë të hambarit, por të blejet në banatore, sepse ajo është farë e licencume, farë e registrume në Ministrit Bujqësis, farë që kontrolohet edhe në kofi, edhe normal që është farë e dëshmume në treg. Pra ndë ja po e shifni, tritikallën vështë dhe mësë dugajgjini e mbjellë shumë, tritikallë jo gjithmonë, kjo Amarela është kompani Gjermane, origjinë në kape Gjermanisë, është me dëtet ka që e shifni si ka... Urna? Që kjo, po të thamë bazë densisë kajze, unë e besej që diku në amrinë 10 tonë, do shtë dhe ma tepër. Por 10 tonë i ka. Se ka e mbishmëri, në numërin e binjve ka shumë të mirë, edhe kur të hihet në praarë, po ju të regoj shtipi përvojës, kur të hihet në praarë, edhe e këshyrë, nëse shemëll kajzit, kur është kalli Iran, atë i mshën këtu, pjesës mbi gju, edhe dhamë, sikur kur mëshon me një shkop. Edhe ajo është i rezultat që të regon që me drëtet kjo arë ka rendiment. Për shkak se kur ti ka të heqë, i mëshon kjo. Edhe kjo ka disa pjeshen e ronë, për shkak se ja shifët sa numër të kokrave ka, edhe ka masin, përëndej, derin dëmë dhe tonë mund të mërinë pa kur fa problemi rendiment. Po në përshkejnë ato kushte reale, nuk për i fry senet, por ne këto mbjellje kemi bëhe si kur që e mbjellje në përfusha tonët përhershme. Por normal e kemi apliku teknologjinë. Nga cili vend keni arë sot ju këtu, këtë ditë fushore? Për Malishevës, komunës Malishevës, përëndryshë për në tërë vëjësora gratuar një Malishevë. Dhe jeni kooperu si Agro-Unionit, sajnit të klasër me bashkëpunimin me te? Po jemi, kooperus bashkëpunojmë mirë, bashkëpunojmë një sinqert, gjitha punë që i bojmë pa për pavi, dhe më thonë gjithë një interes njëri tjetër dhe një interes fermerve, dhe të eri tash nuk kemë kur farë probleme, në kur farë të lashe s'kinë. E, ky vitë, dalon për viteve tjera, kemi pasur me lagështi majnë, kemi pasur edhe qërshojnë me lagështi natyrisht, ka reflektu në praktikat trajtuset e bimve, kemë fjallet e preventiva që është dashur të ndërmeren. Qëka keni vërejtur ju këte? A ka pasur ma shumë shpenzim me bujku këtë vit? Po bujësia ka karakteristikat e veta për shdo vit. Nuk ka vit që mirët shambull për shdo vit me bënd njëjtën vëprimtari ose njëjtën punë. Punët në bujësi duhet me kënë gjithë në varsësht për situatës dhe varsësht për klimës si la merë në atë vit. Si vit ka pasur probleme si në mjellje, ashtu edhe në kultivim, ashtu edhe në trajtimin me plera, me ushqim, ashtu edhe me preparatëm në bazë të kushte klimatike, ashtu duhet me përshtatë. Kështu që sugjerimi joni, ashtu edhe agronionit, edhe gjithë agronomëve, që fermerit jeti lidhën me këshilla bujësore shumë, për arsye se po nuk ju përshtatë me shabroni nuk për nuk. Kështu që ne nuk kemi pas të lashe shumë noja, po vetëm që ka pas të lashe sezonit. E, Agro-Unioni e ka ekskluzivitetin e disa kultivarve të dëshmuar për rendimente, por edhe cilësit e grujit, është fjale për Euklidin, janë edhe disa kultivar tjerë. Sa këta kultivar gjenë prejje në grunajat e Malisheves? Bashë mirë se përmene Euklidi. Euklidi ka qenë një vit karakteristik për ta, për këtë vërëtet. Për asyë se në kushtet e mjeles kanë qenë kushtet mjaftë shtira, lakështi grurja mjëllë në kushtit pa favashme, kështu që ka rezultu me një mbishmëri ma një uniforme. Mirë po, fusha, praktikat e fushave eksperimentale t'jopin kuraje dhe t'jopin vullnet me edhi që ka mund me ndodhë për fundimtarja. Kështu që këtë vetë, na kemi po se Euklidi ka treguen është varitet ose hibrit i grurit, a thëmë në të këptimin, që meriton me kultivu, se edhe në kushtet fështira, din me u këthyë dhe me u gjetën që shumë asë mirëti. Më të tashë është në kujë në situata me e u lidin shumë e mirë. Po të këshën për cilën fillin vitit, ka qenë shumë katastrofë me po. Me gjithë ato, buj që nuk duhet me hekë, më të rekë prej fornat cilësore dhe jam i knafësën me këtë. A ka vënesë në pjekurinë?
Jo, grune, grune mpiqet në bazë luksit të dritës. Nuk ka lidhje me diçka tjetër. Reflektimet e lagështis dhe ditve që kanë qetë ftofta, dhe i tash nuk reflektojnë? Nuk reflektojnë, reflektojnë vetëm luksat. Këta ditën që ti plëson luksat e dritës, grur i piqet. Në më kështu që drita në Kosovë nuk ndryshon, kur nuk ndryshon, rëzëtimi, reflektimi dritës, po thuaj se është i njajtë. Dhe tash temperaturat e larta e gjishin e përshpejtojnë dhe fazën e... Përshpejtojnë, kështu që nuk kona e të loshën me pjekje. Vare, kultura tjera ka një ngecje dishka, po me gjithë ata, ditë të pjekjes vinë gëtë, dalën një 4-5 ditë ma shumë kur gjithë. Kompania jonë, me tradit 30 vjeqare në furnizimin e repërmaterialit bujtësor, edhe në këtë vetë, kemi fillu furnizimin e farës së grurit dhe plera fosforike, dhe më dhe furnizimi po shkon shumë mirë. Këtë vetë, pasi që çmimi i grurit është shumë i lartë, grurit merkantil, gjithsesi dhe do të jetë i miellit, mendojmë që në këtë vetë interesimi për mbjelljen e kulturës së grurit ka me qenë më i lartë, pasi që kemi të bëjmë me bukën dhe kjo nuk do të mungoj. E tash ato fare, ato kultivarë që i shpikatem atje ditët fushore, a janë këtu? A keni siguru të sasit të mjaftushme për shtatur edhe kërkesave që thonë që do të jenë edhe më të mëdha? Po, fermerët që do të mbjellin kulturën e grurit, dhe më thoni sugjerojmë të zgjedhin farat sa më cilësore, farat që tashmë janë dëshmu me rendimentet larta në toka tona, siç për shembull është mikrofoni ju si ju edhe shpjegoni ju tash. Është variteti i farës tashmë i dëshmuar Euklid. Pastaj e kemi Ekzotikun, e kemi varitetin. Ne tash je pak kemi liruar, kemi ma pak angazhime, për shkak se barën më të mallet kompanisë e kanë marrë fëmijët tanë, sidomos Fisniku edhe Rilinda, por prap se prap ne së bashku marrim disa, prap konsultohen me ne ofrojmë këshilla, konsultohemi me fëmijët tanë, edhe sidomos për çështjet që kanë për vendimet ndryshme për interesin e kompanisë i marrim gjithë së bashku. Dhe këshilloni edhe stafin e mrekullueshëm të ekspertëve kryesor këtu, natyrisht e mrekullueshëm edhe ata i këshillojmë gjithmonë, edhe jemi bashkë me ta punojmë. Gjithë punëtor për fëmijët dhe punëtor të tjerë. E sot ditë veçantë, sot po festoni. Po festuesit, po pjesëmarrësit në fest. Po, mas pari kisha dashur me bo një falënderim veçantë brenda këtyre 30 viteve të ekzistencës kompanisë tonë. Kisha pas dëshirë mi falënderu gjithë bashkëpunëtorët, stafin sidomos, me një theks veçantë stafin e tashëm, edhe ata që gjithë tjerë që kanë qenë, në kretë historiatën e Agronionit, një falënderim veçantë se kanë qenë të mrekullueshëm.